Nisur nga suksesi Ice Bucket Challenge në internet, nga Gaza ka nisur të qarkulloj versioni palestinez I sfidës Rubble Bucket Challenge. Në munges të ujtë të pishëm dhe të energjisë elektrike për të ftohur ruajin për shkak të blokadës dhe bombardimeve izraelite, në Gaza uji I akull zëvëndësohet me rënojat e mbetura nga rafshimi I ndërtesave për shkak të bombardimeve. Ideja është e gazetarit palestinez Ayman al-Alaul, I cili thot në video në postuar në internet se vlerëson Ice Bucket Challenge, por në munges të ujit dhe të energjisë elektrike, vendosi të përshtas nismën si pas kushteve në Gaza, shenjë proteste dhe ndërgjegjësimi të botës për gjendjen në të cilën ndodhen banorët e Gazës. Për javësh Gaza është një shënjestër të bombardimeve izraelite dhe luftimeve me Samasi dhe ushtrisë izraelite, ka lënë të paktën 2000 viktima në radhët e palestinezve, pjesa më e madhe civil dhe rreth 70 izraelit, ku pjesa më e madhe ushtar.